Qyteti i Përmetit nuk është i njohur vetëm për shumëllojshmërinë e trëndafilave, por edhe për glikot tradicionale, të cilat me ëmbëlsinë dhe shijen e tyre pasqyrojnë mikpritjen. Eftali Qerimi është një nga mjeshtret e artit të glikove, e njohur për pasionin dhe përkushtimin e saj ndaj kësaj tradite. Pas 4 dekadash, ajo vazhdon të krijojë shije të reja dhe inovative. Ne jemi duke përpunuar glikon e portokales, glikon e rëndzës, glikon e qitros dhe glikon e greth frutit. Është periudha që domethënë bëhen të gjitha agrumet, pastaj ja bëhet një pauzë dhe në muajin prill fillon domethënë sezoni, se puna është gjithmonë me sezon. E para është cilësia, pastaj është ecuria. Eftali ndonë se është e nderuar dhe e vlerësuar nga komuniteti i saj, thot se kënaqësia më e madhe është kur puna e saj vlerësohet edhe nga të huajt. Gjithashtu edhe me turistët kemi qenë shumë të kënaqur, turistët vizitojnë fillojnë që në muajin mars, dhe deri në muajin tetor këtu nuk rreshin turistët sa ardhurit. Pasi vinë këtu, ne hapim shumë shëri glikosh, domethënë 4-5 lloj, çfarë të duan ata. Ashtu i flasim edhe për procesin teknologjik që duan ata për çdo asortiment që ne bëjmë. Mund të dojë vetëm për një asortiment. Për glikon e arrës janë më shumë të interesuar dhe është zgjatja më e madhe, si mund të them se këto glikot e tjera bëhen brenda ditës, ajo domethënë 15-20 ditë që të përpunohet dhe janë më shumë të interesuar. Ose të marrësh kungullin dhe të i thuash që kjo është gliko e kungull, e provojnë dhe thonë çfarë është kjo, kupton çfarë është kjo. Ose domatja e imagjinojnë që mund të bëhet salcë, ose partixhani të bëhet turshi dhe ta imagjinojnë që bëhet gliko. Shumë të kënaqur, shumë përshtypje të mira. Ndërkohë që shija e glikove të Eftalis është bërë e njohur për shumë kënd, ajo vazhdon të mbetet për plot pasion dhe përkushtim. Çdo herë që ajo përgatit një gliko, krijon një pjesë të historisë, një pjesë të trashëgimisë që po ruhet.